Vendi më i ri luksos në Miami, ku mund të kaloj pushimet miliarderët, nuk është një hotel me 5 yje ose super apartament, por është një yacht. Arkup 14 kushton $1,600 në natë dhe do të ketë gjithçka për të kaluar pushimet e ëndrave rusk, pamje spektakolore nga oqeani, madje edhe shërbim dhome që vjen me motoskaf. Yachti do të ketë 2 dhoma gjumi dhe 2 tualete, si dhe do të jetë i fort mjaftueshëm për të përballuar stuhit. Kompania që ka prodhuar shprehet se ky yacht nuk është banesë, por duhet të shihet si hotel, pasi ka shumë leverdi sesa të shkosh në Maldiv dhe të paguash një vilë mbi ujë.